Horoskopi ditor, data 25 shkurt 2024. Parashikimi astrologjik i yjeve. Shenja e parë zodiakale. Dashi. Mënyra logjike e të menduarit të një shoku do të inkurajojë të zgjidhni një problem. Gjithçka që ju nevojitet është të besoni në veten tuaj. Tregojeni ndjenja të dashurit ose të dashurës suaj dhe mos e shtyni këtë për të ardhmen. Demi, ju mund të keni bërë shumë shpenzime në të kaluarën tuaj dhe tani do t'ju duhet të përballeni me pasojat. Një mesazh i komunikuar gabimisht mund të rezultojë që kjo të bëhet një ditë e mërzitshme për ju. Binjakët, do të jetë një ditë kur nuk do t'jeni në gjendje që të relaksoheni. Është një kohë e mirë për t'u angazhuar në aktivitete që përfshin të rinjt. Jeta juaj e dashurisë do të jetë plot shpresë në të ardhmen. Gaforrja. Mund të jeni të mërzitur për shkak të kushteve në shtëpi. Një fazë vetmuar që u ka mbërthyer prej kohësh do të përfundojë, pasi duket sikur po gjeni shpirtin binjak. Përshtatja me aftësi dhe teknikat e reja do të jetë thelbësore. Luani. Do kënaqeni me suksesin e dikujt pranë jush dhe këtë do ta shprehni. Bëni marrëveshje me bashortin ose bashortën tuaj për të përfunduar punët në pritje të shtëpisë. Sa i përket aspektit profesional, nuk parashikohen ndryshime. Virgjëresha, përfshijeni veten në aktivitete argëtuese dhe shumë aktive, sepse në fakt do të jetë shumë relaksuese për ju, duke u përfshirë dhe azhënuar në botën tuaj profesionale. Peshorja, fillojeni ditën me yoga ose meditim. Shoqëria e miqve do të jetë një ngushëllim për ju. Një takim romantik i papritur do të jetë shumë emocionues dhe premtues. Akrepi, mos përfillja e mendimeve të prindërve tuaj mund të jetë kundërproduktive për ju. Kohët e mira nuk do të zgjasin përgjithmonë. Personat në këtë shenjë do të marrin vështirësi. Shigjetari, do t'jetë një ditë që përgjithsisht do t'jetë e qetë. Në fakt, dikush mund të futet mes dashurisë tuaj sot. Në punë do të ndiheni të vlerësuar. Bricjapi. Gatishmëria juaj për të ndihmuar të gjithë do t'jetë e lodhshme pa mas. Nëse dëshironi të bëni një jetë e qetë, duhet të ruani një standard të qëndrueshëm jetese. Ujori. Mund të mos jetë një ditë shumë fitimprurse, ndaj kontrolloni gjendjen tuaj të parave. Sot do t'ju duhet të përdorni inteligjencën dhe ndikimin tuaj për të zgjidhur një çështje delikate në shtëpi. Mund të zhgënjeheni. Peshqit, disa persona mund të priren të premtojnë më shumë se sa mund të japin. Qëndroni të kuptueshëm dhe të dhemësur ndaj partnerit ose partneres tuaj. Sot planifikoni të riorganizoni një festë.